fjalin kurajuese. Dëgjoni Darlen Sala për disa minuta në fjalin kurajuese, teksa reflektojmë për kujdesin e Zotit për ne. Nuk ka farë rëndësi, ajo thot. Askush nuk ka vënë re ndonjëherë gjërat që të bezdisin ty, si pecetat e tavolinës që nuk kombinohen, apo peshku që është pjekur pak më shumë se ç'duhet. Ata janë të fokusuar tjetër kundë, nuk kanë për të vënë re. Punë e madhe. Nëse vjen dikush të vënë re se dhoma juaj e gjumit është rrëmuj, e se keni pas dhëmbësh në përpasqyrë. Thjesht thuajini se dhoma është përdorur nga njerëz. Haroje. Kjo është e përshtatshme për atë herë kur gjithçka po shkonte mirë për darkën tuaj verore. Deri në momentin kur bie zilja e derës, edhe vini re se shiu po binte mbi tavolinën tuaj, që është ruar shumë bukur. Kush do ta mbaj mend pas 10 vjetësh? Kjo vlen për ditën kur ke një mbledhje shumë të rëndësishme dhe të kap një alergji e tmerrshme. Për çfarë ja vlen të shqetësohesh? Për një fëmijë me temperaturë të lartë? Po. Për këpucët që nuk shkojnë me veshje? Jo. Se burri juaj po humbet punën? Po. E ke pjekur pak më shumë se ç'duhet mishin? Jo. Jezusi i tha zonjës së shtëpisë në Betani. Marta, Marta, ti shqetësohesh për shumë gjëra. E shikon? Rëndësi kanë marrëdhëniet, jo gjërat apo kryerja e tyre. Ndonjëherë ne jemi si një nuse, e cila është kaq shumë e mërzitur që dasma e saj nuk ishte e përsosur, sa që harron që tani ka dhëndrin që nuk e kishtën përpara. Zgjohuni, përqafojni njerëzit që doni dhe harrojni gjërat që nuk janë të përsosura. Punë e madhe. Kujt t'i intereson? Pas 10 vitesh askush nuk do ta mbaj mend. Dëgjuat fjalin kurajuese të Darlen Sala. Për më shumë informacion për këtë program, vizitoni radiovis7.net.